Kjo pamje tregon qartë se premtimet për një armë pushim në Mariupol nuk po mbahen. Nga ana tjetër, qyteti është bosh. Qindra janë larguar nga shtëpitë e tyre. Valentina tregon se ku ajo dhe 14 persona të tjerë flenë çdo natë. Nuk e kris, në lëndje, pa të vali. Po jetojmë si minj. Kam punuar për 40 vjet. Kisha një apartament dhe gjithçka iku. Spitalet janë jashtë funksionimit, si pasojë shpërthimeve. Ndërsa fëmijët janë ata që pësojnë traumën më të madhe. No, eto oqin strashna. Është shumë e frikshme, do gjo një zhurm e më pas shpërthen diçka. Kam frikë, frikë se më zhurma vjen të kun. Në qytetit e shkatruar në lindje të gjithë presin për paqe, për premtime që të realizohen. Ndërkohë që vendet e Bashkimit Evropian kanë vendosur sanksione të reja ndaj Rusisë, lidhë me këtë situatë që ndodhet në Ukrainë. Masa që pritet të hynë në fuqi në ditën e vazhdim, përfshin kufizime për kompanitë ruse të naftës, të cilat nuk do të përfitojnë para nga tregjet financiare europiane. Një tjetër çështje pasdite në Ukrainë është avioni rrëzuar Malaysia Airlines M17. Zyrtarët holandez kanë udhëhequr hetimin ndërkombëtar në përpjekje për të zbardhur atë që ka ndodhur dhe pritet të publikojnë raportin.